O gacë, kam fillu një punë tretash. Po qa punët ke filluar? E bo nga kursin, po? Edhe jam bo stilist. Stilist? Stilist. Që të me thonë stilist? Nuk e di që të me thonë stilist. Stilist, po? Stilist dhe me thonë. Unë i mësej gratë. Po? Edhe vajzat. Po? I mësej si mu vesh. Po? Edhe burrat. Po, gratë edhe vajzat të shumërëzi. Qas një njëri? Nizek të vajhje. I zhjoni edhe këtu jo, gra edhe vajza. Në qofë se e keni burin me flokë zeza, me vesh me teshat mëllëta, me kombinu me burin që i ka flokë të zeza. Në qofë se burin i ka flokë dverla, me vesh me tesha si dverla, si të hopta, si të barda, me kombinu me burin që i ka flokë të verda. Ishto? Në qofë se burri ka flokë shtej, me vosh roba që bëj kafe, pak si të mëllëta, me kombinu me burrin që i ka flokë shtej. O qëzim, lenat mua për se se zanatë e qëzim. Se? Ja nuk ka zanatë, lenat mua për. Lenat ma se zanatë e mërë burë. Se nuk ka zanatë mërë burë. Ma nuk ka ma zanatë e mërë burë, lenat e shumë. O këti zanatë jam dojtë po hajrin, ma. O qëzim, në burët që jenë atullat, me në dalë gëtë lakurisja,